Ti shpërkallon e tashme vizita se... Mirë. Urim dhe përshëmot ju bërë. Falënderit shumë gjithashtu edhe juve. Allah se cili ma një se tjetëri. Amen. Besojmë nani këtë fest bajrami këto aktivitetet politike bashkështu komplet i kena pushu dje sot s'kena pas. Dhe nata bajrami zakonisht të na e kam njështë tradit më prega ditë më bu. Sot i kemi lënë vishtu vizitat. Si ma shumë e thonë në për meqe familjare, natyresht edhe të kjo institucionet. E pjesën tjetër, deri nesër mas dite, kemi lënë njërës me familjet e veta të qetjen. Bili këtë bajram, se unë kom fillu tash, kur po shkojmë në për të të bime, fillim ishtë kjo thëm njërësve, ma bëni halal e ju kërkoj falje, se di që tonë vinë njëta pjo thonjë. E nuk po është e letë se njërës tash në emocion se cili donë mi ditë një realizu një punë, donë mi ditë një ju kry një usjas, një kanalizim, asfaltët e këto që ju mbo mu, tash që 14 vjetë halati ju përmenda tu. Tash me thonë, është e letë e bome, sepse së bode i tash, qysh. Po thëmë, na falni se tonë fjallët mira, ju thojmë, veç i shala dini me vendosë, ta mund qysh është mas mirë. Që e levaja që aty, thëtë Buda Gjeqer Jahu, edhe kjo përshkall Jahu. Më thonë, gjithë shka është kalimtar, edhe najna kalimtar. Këtu është vetëm ai që është i pafund dhe i pafillim. Po na shka jemi, du të më mundu tonë milion, ka isha i të mirë për ata që në vinjë për mrapa.